Living tashmë vjen online. www.living.al. Portali më i ploti të jetuarit bukur në internet ku mund të gjeni kuzhinë, receta të ndryshme. Fashion, gjithçka mbi modën dhe tendencat e fundit. Dasmat, informacion pafund për ditën tuaj më të bukur. Këshilla për të jetuar mirë dhe shëndetshëm. Arredim, klasike apo moderne, e gjeni vetëm në living.al. Kopshtari, mësoni të jetoni mes luleve dhe të dini gjithçka për to. Organizoni pushimet tuaja në një mënyrë perfekte. Nuk mungojnë as informacionet e ndryshme. Art craft, bukuri dhe estetik. Jeto bukur, kliko në living.al.